Që na ka sjell një këngë të personalizuar për Përputhen, është himni zyrtar i Përputhen. Sa e bukur që ishte dhe sa e bukur është, Kastro, më lejo të të falenderoj personalisht që ti, qoftë edhe për pak minuta, na bëre që të harrojmë intrigat, gjithë zemërdhëmbjet, gjithë inatet dhe mërit ndaj njëri tjetrit dhe ne u bëm një. Ne u bëm Përputhsit. Shumë e vërtet, është shumë e vërtet. Është mënyra më e bukur, Kastro, që na bëre të nisim këtë javë. Dhe dua të të falenderoj sepse edhe unë kisha nga ana ime që këtë javë ta nisja vërtet ndryshe. Dhe marrë shkas nga kënga dhe sa bukur i ke kapur ti personazhet për të bërë një farë me akulpe normalisht, por kryesisht e kam personalizuar me Ledion. Ledio, unë mendoj që të detyrohem një ndjesë shumë të madhe. Nuk është turp të tërhiqesh kur mendon se ke gabuar. Unë i dhash prioritet asaj që ndjeja në raport me ty dhe jo asaj që po kaloje ti në ato moment. Ishte jeta jote që po diskutohej, ishin zgjedhjet e tua që po diskutoheshin dhe sigurisht që ti do e ngrije zërin me mua, sigurisht që ti do më mbivendosesh e mua, sigurisht që ti edhe të lejoheshe një fjalë më tepër sepse nuk ishte në loj jeta ime, ishte në loj jeta jote. Dhe isha unë ajo që duhet të toleroja në raport me ty dhe jo të toleroje ti në raport me mua, kështu që realisht kërkoj një ndjesë të sinqertë ty, por të lutem kërkoj një ndjesë të sinqertë dhe familjes tënde nga ana ime. Kështu që kjo është më e rëndësishme, familja. Megji, unë dua dhe unë të them dy gjëra. Të falenderoj shumë mirë për të gjithën këtë dhe duhet që ta marrë edhe shqiptare që kjo ishte një ide jotja, pastaj produksioni e fuqizoi. Unë duhet marrë një shkas nëse informacioni, do më thënë njërzimi, për të thënë shumë shkurt, njërzimi ka vetëm 6.000 vjetë i cili ka filluar që të shkrua historikun e ti. Praktikisht është vetëm 3% e asaj që njëriu ka në tokë.
dhe diku na mes jeta filluan ato sonatat e vogla etj etj dhe informacioni ndodhit historitë të tjera që ne e kemi edhe në traditën tonë, folkun tonë shqiptar, vite nëpërmjet këngës. Edhe ideja jote që shumë gjeniale dhe unë me shumë lumturi ta mbështeta, pa diskutim pastaj edhe produksioni që ndoshta çdo javë le të jetë si traditë që ndodhit e javës, ne ti përmbledhim me një këngë në varësi se si ka qenë java. Ka stron, sa më ke lecuar me këtë që the se nuk doja të të ushtroja presion, por ti e ke thënë publikisht dhe tani s'ke presionin ti. Po nëse ti nuk bën një këngë çdo javë, ti do ta shturpim në bukë përpara gjithë shqiptarëve që po e presin. Thjesht të lutem se ti e di merakun tim që dua të të shikoj me një kitare. Po ta kem atë, unë e kryej misionin tim në këtë program. Në varësi si do shkojnë gjërat, të premtoj që do kemi edhe një kështu, një kitare. Ose një ukulele. Vetëm dua të di diçka përpara se të vazhdojmë rritjen normale të programit. Kush të frymëzoi më shumë nga këta? Se ka qenë javë me kaq shumë dinamika, me kaq shumë debate dhe ti ke qenë në proces krijimtarie që s'është e thjeshtë ose mund të jetë edhe më e thjeshtë për ty nëse të pëlqen pak drama për të provuar. Më pëlqen shumë drama, un jam natyrë te sadomazokiste dhe në fakt për ta ndërlidhur qoftë edhe pak me lukun tim sot, un sot ndihem shumë nuk po them komunist, po ndihem shumë para 90-tave. Dhe këtë jo pa qëllim, unë i frymëzimin e puthjes e kam marrë këtu me Armando këtu përpara 2 javësh për momentet që në këtë emision ndonjëherë mua më ngjas sikur jam 1989. Nuk di çuna ta gosa se çfarë po ndodh, por me që dhe nisem me puthje kam me shumë qejf që dhe java të shkojmë më sensuale, ndoshta edhe pak më seksuale. Dy sot pra, dy sot e reja të përputhet, jo më Saide dhe Sergio, por sensuale dhe seksuale. Kjo është mantra jon, përputhen këtë vit më sensuale dhe seksuale se kur. Thën kjo, ne do të vazhdojmë me një program të jashtëzakonshëm që kemi përgatitur për ju. Në këtë maraton të gjatë është javë re na fak e re, po them unë, kështu që ne do fillojmë me këmbën e mbar. Dhe jo më kot, kemi vendosur që këtë të hën, ta nisi me një takim që ju keni kohë që i luteni zotave të Olimpit që të dalë. Kemi nxjerrë në takim, takimin e tyre të parë të shumë pritur jashtë studios, Aureli dhe Gabrielën. Qa thua? ndodhi, me gjitha të parë se të marrë një koment nga Aureli që nuk e di se sa koka që e pret këtë gjë dhe besoj dhe Gabriela me gjitha ka ftyrën poker face-it sot dhe Neda. Dua t'ju them që në fakt ky takim ka qenë një lloj dënimi nga produksioni. Pra ata duhet që t'i përshtateshin rregullave të dhe urdhrave të produksionit për t'u takuar me njëri tjetrin jashtë studios. Si, kur, pse, ku e vendosim ne. Ata thjesht binden. Aurel, si të erdhi takimi me Gabrielën? Po. I kisha shumë të fota avokatët këtu brenda Top Channel-it me luftrat e mia të mëdha, më në fund thash ishte një gjë e bukur që më ndodhi për një muaj e gjysmë. E njohë pak më shumë Gabrielën jashtë studios në takimin tuaj të parë. E ndjeve që po për këtë vajzë ja pas ka vlerësuar lufta që kanë bën program? Po. Po. A me Gabriela, ti si ishe se të pamë të takimi 4 minutë që keni bërë të dy në studio, ishe pak e ftohtë, dukeshe më rezervuar kundrejt Aurelit? Jo, thjesht isha pak e emocionuar, jo, ftohtë. Po në takim? Jo, në takim. Shkojmë mirë? Okay, po. Okej, okay, do ta shikojmë takimin. Po. E shohim. Hajde shikojmë Gabrielën dhe Aurelin në takimin e tyre të parë jashtë studios. Town 2. Po se jam ore. Mos e kokra mollës. Ua, shqyrë erdhi dita, shumë pritur e takimit tanë. Sa entuziaste. Shumë më entuziast jam se kemi një... A do t'i eqesh ato sy dhe se du me t'pa në sy? Më entuziast jam, po pa tjetër, më entuziast jam se kemi një takim super special tani. Po mirë, pëse qa ka? Shu që do t'i them... Qëto keshe, po mirë, qëto keshe ka? Do t'them barjerat që të kam shrujt e letra. Jo, barjerat, do t'i thyaj, po qa t'i bëjtë? Top Channel-it, më që e nga ka. Po pëse më qëto keshe ka? Jo, asgjë. Pëse ka shbëzdje kete? Jo, se kam fare zero. Ti, zero. Ti, hajde, do ipim dhe do ta shikojmë. Ta besojmë këtë gjë. Do ipim dhe do ta shikojmë. Unë kam problem për vete. Mendimi më parë kur më than që takimi do bëhej në autobus, nuk e prisja, prisja diçka tjetër. Do një takim pak më romantik. Do shta më luks. Unë po s'ka gjë më në në shkollë lart kam hek me autobus dhe se kam problem. Unë princesha me bizele.
Po dale më se kur dhe aja kështu biskota atje te Luani në Vlorun që ikja me autobus nga anë e anës, ti se dje që ishte autobusi, po hajde të ikim. Ua, vash ti më se po më bëm më se kur jam 2 vjeqë, se kur dolla sot njetu. Surpriz në moment të fundit, po që nuk e mora për bazë fare as autobus, si është pash Gabriele, në hajde i thash, ti japim gazet e autobusit. Tani këtë, pse se more qik më të shkurë të këtë që vesh? A ta për një piruet, së shpondë, është pantalon. Se kështu jeti pse je fanatik te. Uli, uli qik. Po që këtu fillojnë... Uli qik, uli. Që këtu fillojnë zëngat tona. Uli. Për ta ngrej qik më shumë. Uli, uli qik. Ta ngrej pak më shumë. Uli pak... Po pse s'ka lezet? Ka është fanatik jete. Ka është fanatik jete. Nuk është fanatik, është etik, është etik. Që një dhe ka për etik, tu unë s'kam dalë me brek. Po është moj etik. S'kam dalë me brek, ullë, thot. Po do ullë është në autobus atje, 500 metra atje. Po edhe nuk dhe jam me pantalona, jam me pantalona. Kështu që nuk më dalë me brek, këtë pa. Këtë drejt. Reagimi Aurelit në hyrje, për fundin, nuk më pëlqeu dhe akoma nuk më pëlqeu dhe nuk bie dakord në këtë pikë me Aurelien, me fanatizmin e tij. Ç'ka ishte ka në fund të fundit? Çdo gjë është me vend të caktuar. Po, në plazh, me rroba plazhi, në rrog, në zyrë, pse në zyrë, pse sik në shumë zyrë ajo. Kam dalë me brekun. Daleshi. Ke vesh pantallon? Ne, kam vesh pantallon. Bravo. Allah. Prit se në ardhi autobusi, hajde. Hajde, se mos e ke bezdi. Jo, madje me kënaqësi më të madhe me ty në autobus bashkë aty. Se mos ke hall se do të shohim tjerë. Ama, u si ndihesh në autobus? Qa dhe për? A? Sa bimu? Sa? E një herit shumë qmimi, më bajnë rragullë. Më bajnë. Kur yra në autobuz ishte emocion ndryshe nga përdiqmeria ime. Shumë i pa zakonët këtë akim për një qift si Gabriela dhe Aureli, që le të themi dhejt aje nuk i kemi lidhur dhe aqë shumë me autobuzin. Pse me ndoni se erdi këtë vendim nga produksioni që takoni bashkë në autobuz? Se di ndoshta nga që jemi pak si të lastuar të dy, unë dola me deklarata shumë të forta, a i pasaj me makinat e veta. funksionoj? Shumë. Ju soli me këmbë në tokë kjo takimin në autobus? Për mos ishte problem fare me të në drejtën. Unë atë do thoja, na soli me këmbë në tokë. Të soli me këmbë në tokë? Po, ishte një realitet shumë tjetër. Aurelia pas asil me këmbë në tokë. Po, cili ishte ky realiteti tjetër që preke aty? Po, isha më i qetë, më vetja, më... Isha më i qetë në autobus? Po, shumë i qetë, po. Okej, dua një pyetje për Nedën dhe për Kastron. Pse mendoni që erdhi ky vendim që të dy të takohen në një autobus? Ishte një formë ndëshkimi, pikërisht nga arsyeja që thotë Gabriela, mbasi që janë më të llastuar, deklarata të forta, materializmi, makinat e shtrenjta. Shiko, unë mendoj që kjo zgjedhje nuk është e bërë kot, dhe më shumë se dëshira për ndëshkim, kam përshtypjen që produksioni ka dash t'i drejtoj që të shikojnë njëri tjetrin më shumë mbi gjithçka që kanë. Dhe ai e thot vetë që ka funksionuar. Pra, në asnjë lloj konteksti tjetër ju nuk do ishit ashtu ball për ball me njëri tjetrin, sy më sy dhe aq afër. Ti do ishe në timon duke para rrugën, Gabriela do ishte në krahun tënd dhe nuk do kishit atë intimitet. Pastaj ka dhe një gjë Aurel. Një njeri autobuzi tregon gjithë vështirësitë që ka jeta çdo ditë. Ai leku i vogël të xhepi, ketri 20 lekësh, më jep mua të plotsoj se ti pagove biletën për gjithë. Ila dhe bakshish. Po pra ti pagove biletën për gjithë. Dhe kjo është vërtet, në qoftë se dashuritë i rezistojnë gjërave të përditshme, vështirësive të përditshme, janë të pamposhtura. Pastaj e di si më duk kur thash para Aureli që këto luftrat e mia janë Top Channel, më duket si Akili që më në fund shkove te Brizeda jote për pushim. Sepse aq luftra ke patur këtu, sa që ajo do të qetësonte. Vallahi. Megjithatë dua të pyes Aurelin. Është një tjetër takim, një tjetër deklaratë fort nga ty që me sa duket është në natyrën tënde, ti je xheloz për veshjen e Gabrielës. Është fanatik. Fanatik. Shumë fanatik. Do të thënë thjesht dëshira jote që çdo vajzë nuk duhet të jetë e veshur me para se të vija këtu në studio dhe erdha duke u diskutuar tyre, po dëgjoja një këngë, nuk e di mund ta përmendë këngëtaren. Po dëgjoja një këngë atë cimicat Aurela Gaçës. Edhe po më rëngjeteja i mishi nga i refreni
kur thosht ajo do pjes gjyshen se erdhi kaçaku llogarit vajzat atëre vini kokën në jastëk dhe prisni një vit të tërë të vinte Beari që të priste ajo të vinte ai djali që e donte dhe priste me vit ajo. Dhe mbas 5 vjetë vinte emertaj, emerte grua. O s'ka qenë një dashuri kjo nga to? Ajo ishte dashuri e fortë o kastro. Këto ka qenë zgjidhje, këto ka qenë një escape që ti po sepse tani në kohë që jetojmë ne kemi luhatje. Sot vazhdon të bëhen martuara, fejohen martuara grat nga në fshatrat vetëm për të. Në kohë që jetojmë ne sot kemi luhatje të theksuara, kemi tundime të theksuara më shumë te meshkujt se sa te femrat. Ai del me një vajzë, ajo mund të jetë vajza më e mirë. Ai iku në dark atje, o vllai im, hap Instagramin i doli ajo nga topless atje. Duhet të ketë një partnere. Nëse ti shmang eviton shikimet e shumë femrave, e shumë topless, e shumë çfarë shikon ti truri jot dhe me shkencë dhe me kështu, fillon shpërndahet në fokus. Ndërsa ti kur ke një marrëdhënie me një njerëz e takon për ditë, ti afeksionohesh shumë pas asaj. Një mashkull normal mendon për seksin çdo 7 minuta dhe është një gjë me gruan e tij. 7 minuta. Me gruan e tij, me një tjetër kjo. Bjerë me gruan. Kjo është zgjidhja e secili që të marrë 7 dashnore, 5 dashnore, 12 dashnore nëse ka mundësi. Po mirë, ore, pse lidhet kjo me veshjen e Gabrielës? Ure mi po se tani nëse ti vi me një takim e mini fund do ta thash dhe njerë, do vina njëri, do thojna një fjana njës, do më njoj mua, do më marri për na një këshu edhe pasaj ndryshon rjedhe njarjeve. Më kupton, u nuk dua të kem probleme për vetë e tim. Jo, ka halin mos zirë. Jo, ti ke halin që a i tjetri vjen edhe ofron diçka tjetër dhe ja prishim mundin asaj që ke. Jo, se ashu se kam frikë në se kam punuar për të ditu, mos të ma marri do të njeri nga ashu se për atë të pi gjak në vetullon, po është problemi te vajzat. Kë jam me gruan t'i flasin njeri gruasë. E nëzirë të kronika tjetëru. Aurel, për tani si përna abice, ti si 15 vjeç, ti e di që Gabriela janë gjëra që e vitoar. Ti e të dhe poshtë, ti këtë marri një gjashtë, ma do t'i jetin fjallë. Po më do Gabriela mua për këtë që am, është një gjë që eviton shumë më thjeshtë, se sa të ndryshoj karakterin tim. Është me thjesht të veshësh një fustamë të gjashtë, se sa të ndryshosh karakterin tim. Po son kisha një pyetje për Aurelin. Orian, përfundoj Gabriela dhe pastaj bund vazhdoni të komentojmë. Tash ja u vesha me gjata. Ku? Gabriela është për a do jetë dashuria dhe fokusi i jetës tënde për mua? Okej, po flasim për veshjen, jo për dashurinë. I bie që ti etiketon njerëzit nga veshja, po vesha me çkurtra, i bie çfarë të bën ti të ndihesh me mini fund? Ti si ndihesh kur vesh mini fund? Po ku isha me mini fundin e para? Si? Jo, më po ta bëj si pyetje, si pyetje. Isha me mini fund. Ta bëj si pyetje se e di që më isha me pamë. Jam dakord në pikën qoftë se është veshje ekstravagante, eksagjeruar, po ajo ishte një veshje shumë normale. Të mora vesh për pyetja ime ishte. Jo, nuk e si të bën ti të ndihesh? Nuk e morë vesh fare. Si të bën ti të ndihesh? Të bën ti mendon se m'bën mua reat kur vin me një mini fund apo është një Po çani edhe dhe është si dhe kur vesh një mini fund. Por mos dalë për momentin. Dua të futej mirë te mendja femrave kur vesh një gjë shumë provokuese shumë. Do të vjen rehat, por do të vjen edhe po çan bëra ato do të ketë vëmendje në shumë meshkujve. A ose do të vjen ato me një përgjigje. Por çfarë vetja, çfarë rëndsi ka? Ty Gabriela të pëlqen si fishet Aureli? Okej, është. Okej Aurel, e kena kuptuar shumë mirë që je shumë fanatik. Sot e i muaj. Tani, për çfarë arsye ke ardhur këtë format televiziv, duke qenë që vajzat e kemi me shumë mentalitet të hapur dhe unë e di shumë mirë që ti je dhe musliman i devotshëm, se kam pa duke u falur. Atëherë pse nuk shkoj jashtë me një femër me perçe edhe kështu i evitoj të gjitha këto gjëra? Është shumë e thjeshtë. Mos e vi veten në siklet fare. Jo, se vë veten fare në siklet, më kushtoti, po shkon ai sikletë mua ti. Se ta dish ti zoti drejtor, unë jam në të vetmi të djem këtu, që është duku shumë qartë edhe shumë apur, sa i pëlqim të sinqert kam pasur unë ndaj Gabrielës. Ja, po ta them unë të vërtetën da djosh njërë e mirë. Unë erdha në këtë emision për të parë diçka ndryshe nga jeta ime, për të provuar një diçka ndryshe nga jeta ime që kam pas gjatë gjithë kohës, se një ju ta kam thënë gjithmonë dhe e them gjithmonë, provon shumë gjëra në jetë dhe qëndron aty ku ndihet rehat. E kam thënë dhe në fillim, erdha e nisa si kshu për atë mënyrën e re, dhe problemi është se dhe unë kam ndjenja si gjithë ju këtu, po e kuptoni do të edhe unë jam njeri, dhe unë kam shpirt, ova. Dhe dashuria nuk ka, sa do fanatik të jem unë, sa do kshu prap, unë baja të jo e gontime. Do ta mbaj egon deri diku dhe unë e di shumë që unë do arrit do ta bind Gabrielën që Gabriela të përshtatet me mua.
do të bindë duke më dashur mua, Gabriela, duke u dashuruar me mua. Po që dashuria ndryshon njeri dhe një burr që ta dish ti ndryshon vetëm për një femër, për një tek femër dhe atë që i do zëmra. Ajo e bën më të mirë, o e bën më laro. Okej, okay. Gabriela, ka një pyetje të fundit. Gabriela, do ndryshoj për Aurelin apo jo? Që ta dim, do më thonë. Te veshja, jo. Okej. Okay.